Faktikisht do të ishte Elvisi, por për shkak të turi falënderimesh në diasporë, pasi duhet edhe neve nëpërmjet kësaj tavoline të kushtojmë një vëmendje të veçantë diasporës, pasi një kohë rekord nëpërmjet një maratone të zhvilluar dhe në misione, Firdeusi me krye Elvisin arriti të mbledhë mbi 10 miliardë letra, apo të thënë përafërsisht 8 milionë euro. Falenderim patjetër për pjesën e diasporës, pasi ajo është pjesa e Kosovës, është pjesa e Maqedonisë Shqiptare, Maqedonisë Veriut, dhe ajo që bën më të vështirë janë se janë të rinj të cilët kanë lindur atje. Dhe ndjen shumë këtë peshën dhe i kanë sytë sot peshën e një rretimi që pisi një shkak shumë i madh. Përballë dy alternativave që neve të vepronim të ndarë apo të vepronim bashkuar, fakti dhe bisedave që kemi bërë bashkë është që nëse neve do të arrimim të gruponin duke kthyer në një lagje ku mund të ketë integrimin më të madh, siç po shoh të paktën ishte iniciativa për Thumanën, për të paktën aty jam të më informuar. Mendoj që nëse i ndërtojmë shtëpiat aty ku ato janë, themi se si kemi bërë asgjë, se kemi shkuar të paktën aty ku ishin. Kurse nëse do t'i arrijmë të integrojmë, ku kam parë ka folur me ministren, e cila ka një projekt shumë ambicios, shpresoj ta kemi sa më tepër pranë, sepse ne fondacione nuk funksionojmë shumë me këto procedura, tuk i njohim, do sa më shpejt vinë në terren situata. Shpresoj që aty në Thumanën bëhet një mrekulli ku të paktën çdo donator do të ketë dëshirën të shprehet të shikojë se çfarë ka bërë me paratë veta dhe pse jo të gjeni mikpritje me banorët e Thumanës. Kemi pasur kontakte me shtëpiat parafabrikate, kemi qenë me ministra atje që i kemi parë dhe kemi negociuar vetëm në rast se çmimi, kemi pranuar uljet e çmimit vetëm në rast se do të kemi të bëjmë nëpërmjet transportit, pra të kemi mundësi që të marrim një transport të gjitha bashkë, të ulim kosto, nëpërmjet taksave të qeverisë. Dhe çdo gjë tjetër përkuar do kemi planuar negocim në cilësinë e shtëpive. Pra ato shtëpi do të vinë një lloj siç shojnë në Amerikë, siç shojnë në Bashkimin Evropian dhe të certifikuara për çdo lloj situate. Përsa i përket abuzimeve, neve në Thuman kemi ngritë grupet tona të punës, ku normalisht kanë bërë gjithë vlerësimet e shtëpive atje, pash një shifra atje, të cilët normalisht do të na duhet të marrim dhe dosjet që ka bërë pushteti lokal i Thumanës, ku t'i kryqëzojmë për të eliminuar çdo lloj abuzimi. Kemi pasur raste domethënë të cilat i kemi vlerësuar dhe i kemi parë vetë nga afër dhe kjo besoj se është mënyra më e mirë e transparencës, sepse ka një diçka flitet për transparencë, po ne kemi edhe një transparencë shpirtërore të cilën normalisht nuk presim fare të shohim te aplikacionet, sepse kemi nisur fillim fare me kur kemi filluar me emisionin, kemi qenë paktën nga gjitha anët, kemi treguar të gjithë llogarit bankare, të nxjerra në formular, i kemi shpaluar së ato në emision dhe çdo herë kanë qenë media, dikur kemi qenë 4,5 milion, pastaj 5,6 derisa sot kemi arritur në 8,5 milion dhe llogarit bankare janë qenë nga data 25 ose 26 nëntor, kur ka filluar dhe deri më pas. Që të mos zgjatëm më tepër, neve do të thënë jemi thjesht ngelemi tek ajo shpejtësia të cilat neve presim sa më shpejt nga ministra, nga gjithë që Thumanat, pasi do të thënë aty jemi përqendruar, po pse jo ta kemi edhe një projekt pilot, ku dhe njerëzit e tjerë shikojnë se çfarë po ndodh. Dhe ne me Thumanën kemi jetuar shumë mirë, sepse njerëzit janë të bindur, të paktën shtëpitë që janë rreth e qartë janë të bindur për të grupuar, pasi dhe shumë duke qenë se vetë Thumana është pak e mbledhur dhe lëvizja nga një zonë tjetër shumë afër për të pasur shtëpi. Shpresojmë që me Thumanën të tregojmë të paktën dhe modelin tonë më të mirë të mundshëm. Kështu që vetëm ne tani po presim momentin kur të kemi gati projektin, urbanizimin dhe të fillojmë të njëherë të marrim shtëpia dhe të fusim banorët brenda. Projekt një element që prapë është i rëndësishëm edhe që shpjegon se sa mirë është që po ecim bashkë, sepse po marrim transportin. Transporti është një nga problemet kryesore të gjithë këtij volumi dhe nëse do ta bënim të ndarë do të kishim kosto shumë më të mëdha. Ndërkohë, ajo që ne kemi diskutuar me ministren është që jemi gati për disa pilot projekte, po i qymë pilot, po themi projekte të para,
në të gjitha pikat. Kemi diskutuar me Erionin për Vaqarin, po jo vetëm për Vaqarin, janë disa, po themi Vaqarin, kemi diskutuar në Marini nuk ishte në mbledhjen e shkuar, po Marini do mbuloj bashkë me ne, se ne dhe bashkë me ju në të gjitha, në qarkun e Durrësit, Arbëri qarkun e Tiranës, kështu që edhe në Bupq, që është një nga pikat më kritike, se Thumana u bë si thuj simboli i kësaj tragedie për shkak të humbjeve të jetëve dhe gjithë asaj dhimbje, por Bupqi është është masivisht i goditur dhe aty kemi një shans shumë të madh për të bërë një ndërhyrje spektakolare. Kështu që mendoj që duhet pak durim, sepse përpara se sa të themi marrim shtëpi dhe vendosim, na duhet infrastruktura. Na duhet edhe këtu kemi ngarkuar fondin e zhvillimit në gjithë territoret jashtë Tiranës që do të merret në mënyrë të drejtë për drejtë dhe bashkëpunë edhe me ju. Na duhet infrastruktura dhe duhet të jetë gati infrastruktura kur ne të vendosim strukturat e shtëpive. Për shembull në Laç, shumë okej që do bëjmë ndërhyrjen në ato dy zona që solli këtu përpara ministrja, por nuk mund të imagjinojmë dot në një sukses, në një kapitalizim cilësor nëse nuk zgjidhim problemin kronik të atij kanalit skandalos që është mbyllur e stërmbyllur me lloj ndërhyrjesh dhe që e përmbyt Laçin në një sekond. Pra janë ndërhyrje që janë komplementare, që kërkojnë edhe studime edhe projekte në infrastrukturë. Marin, lutem. Faleminderit. Më shumë duhet të qartësohet disa dhëna, duke qenë se edhe mbledhjen e dytë nuk pata mundësinë të isha këtu. Ne kemi filluar punën